Mirë mbrëma në këtë vëdhartë, kjo është emisioni interaktiv të ndëruar shqiptar, do të sjellim informacione dhe reagimet për lajmin e orës 19 këtu në KTV për akuzën e parë të gjykatës speciale dhe konfirmimin që i parë që do të shkojë në Hag spaku për intervistim është Rustem Mustafa Remi, ish komandanti i zonës operative të Llapit. Do të sjellim edhe një deklaratë të tij nga arkivi në vitin 2014 në një intervistë në këtë studio se çfarë ka thënë ai për formimin e gjykatës speciale dhe mundësinë që të jetë në mesin e të akuzuarve. Do të flasim ndërkohë pas pak direkt me deputetin e AK-s Shkumin Demaliaj për zhvillimet aktuale kryesore politike në vend. Flora dhe Klaverian këtu për lajmet dhe sportin, por fillimisht shohim bashkë kryetitut. Aktivizohet speciale. Gjykata speciale ka gati aktakuzën e parë për janar pas raportimit të KTV-s. Avokata Erenit Koci thotë se bëhet fjalë për Rustem Mustafa. Ushtrin do ta bëjmë, kryeministri Haradinaj dhe Kosova marrin për krahje nga ambasadori amerikan Philip Kosnet për krijimin e shpejtë të ushtrisë. Haradinaj ka folur gjatë ditës me sekretarin e NATO-s Stoltenberg. Tarifat e bankave në mungesën një rregullorie të BCK-s, bankat komerciale kanë marrë shumë të holla nga qytetarët si tarif hyrëse për transferet. Kosova me mos pranuesit, Kosova U17 në futboll, mëson kundërshtarët për Elite Round, është në grupin e best bashkë me Spanjën, Ukrainën dhe Greqinë. Flor fillimisht për gjykatën speciale. Të Gjemal Njesh, komandant zone i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, pritet të jetë akuzuari i parë i gjykatës speciale për Kosovën. KTV-ja ka mësuar nga burimet e afërta me procesin se akt akuza tashmë është e gatshme dhe arrestimi ose dorëzimi i tij në Hag pritet të bëhet brenda muajit të ardhshëm. Zyra e prokurorit të specializuar Jack Smith ka thënë se nuk i komenton hetimet as akuzat e mundshme. Artav Diu sjell këtë lajm. Në fund të vitit 2018, Prokuroria dhe Gjykata Speciale për Kosovën kanë vendosur të aktivizohen. Hetimi 7 vjeçar për krimet e pretenduara që dalin nga raporti i Dikmartit dhe Këshillit të Evropës pritet që fillimisht të finalizohet me së paku një akt akuz të prokurorisë specializuar brenda muajit janar, ka mësuar KTV-ja. Burimet të afërta me procesin kanë treguar se prokurori specializuar Jack Smith e ka të gatshme akt akuzën e parë dhe ajo është ndaj një ish komandanti zone të UÇK-s, emër i njohur për redaksin. Hetuesit kanë qenë në Kosovë dhe kanë negociuar dorëzimin e mundshëm të dyshuarit dhe ka gjasa që një marrëveshje të arrihet shumë shpejt për dorëzimin e tij vullnetar, ka thënë ky burim për KTV-n. Siç bën zakonisht, zyra e prokurorit të specializuar nuk ka qenë e gatshme të flasë për rastin. Zyra e prokurorit të specializuar nuk komenton dhe nuk do të komentoj spekulime rreth kohës së mundshme të akuzave ose të jap informacione specifike për statusin e hetimeve. ZPS-ja është angazhuar në hetimin e të gjitha pretendimeve të raportit të Asamblesë së Këshillit të Evropës i hartuar nga senatori zviceran Dikmarti dhe ka për qëllim të sigurojë që të gjitha pretendimet të adresohen dhe hetohen plotësisht. KTV-ja ka pyetur për një koment edhe gjykatën speciale që është institucion i ndarë dhe ku zyra e prokurorit pritet të dorëzojë akt akuzën, por ata kanë sugjeruar që pyetjet t'i dërgohen pikërisht zyrës së prokurorit. Gjykata speciale për Kosovën u krijua në vitin 2015 me votat e deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Misioni i saj është që t'i hetoj pretendimet e raportit të Dikmartit për krime të cilat thuhet se janë kryer mes viteve 1998-2000. Pas raportimit të KTV-s, avokati Erenit Koci ka konfirmuar se gjykata speciale ka thirrur në intervistë timish deputetin Rustem Mustafa Remi. Me autorizimin e klientit tim, zotrim Rustem Mustafa, ju njoftoj se zotrim Mustafa ka pranuar një ftesë që me datën 14 janar 2019 të parashitet pranë zyrës së prokurorit të specializuar të Kosovës në Hag. Kjo është ftesë për intervistim. Zotri Mustafa do të parashitet vullnetarisht dhe është i gatshëm të sqarojë çdo rrethon, të cilën ZPS është duke hetuar. Kjo është e gjitha për çfarë kemi njohuri tani për tani dhe me mirësjellje kërkoj nga gazetarët që të mos e kontaktojnë zotri Mustafa rreth kësaj çështjeje, ka shkruar Koci.
Në një intervistë për Interaktiv të vitit 2014, ish deputeti i PDK-s Rustem Mustafa kishte përkrahur krijimin e gjykatës speciale, duke thënë se puna e saj nuk do të drejtohej kundër luftës UQ-s. Ai besonte se do të dilte faqebardh edhe nëse ballafaqohet me gjykatën. Marr parasysh që kemi kaluar 15 vite pas luftës, kemi provuar në forma të ndryshme për gjykuar këto thashe thome, këto paragjykime, këto dyshime për luftën në vendin tonë, dhe kjo nuk ndodhi. Por kemi parasysh se përveç se ka ndështu organizma ndërkombëtar, siç ishte në Uniku, ma vonë edhe Euleksi shihet se nuk ka mund me dhënë rezultate të pritshme. Ne nuk i dim defekte Euleksi sepse kemi pas besim ndryshe, besim ma pozitiv. Na gjendëm para një momenti, sidomos me akuzat e dikmartit, si themi tani, për trafikim organësh dhe akuzat tjera, por që nuk drejtohen kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës, por kundër individëve me emër, qoftë unë apo dikuj tjetër, unë mendoj se jemi para situatës kur duhet të hapim rrugë dhe vendit të ne politika e vendit duhet mendoj për si të ecë me hapa të tjerë, duke i liruar rrugë, domthonë të këtij tribunali duhet të marrim rrugë tjera për ecje drejt qytetërimit evropian, drejt perëndimit dhe drejt bashkimit evropian. Ne kemi shumë punë tjera për të bërë. Ne nuk guxojmë që t'i marrim vendit ma shumë me këto tema jo të këndshme për askënd në vendin tonë. Pra ne si detyrim e pranojmë dhe duhet t'i hapim rrugë krijimit tribunalit me që edhe nuk jemi në situatë që ta ndalojmë ne, ai prapë mund të bëjmë, unë nuk kisha dashur që jemi bashkërendues këtij veprimi bashkë me bashkësinë ndërkombëtare dhe të pranojmë hetimin nga kushdo qofshin ata. Në këtë radhë, unë duhet besoj që adresa nga ku do të vijë është Bashkimi Evropian, do të jetë adresë më e mirë, më e përshtatshme, më e drejtë, më e besueshme për ne dhe për qytetërimin botror. Dhe s'kemi pse t'i frikëzohemi kësaj pune, por dëshirojmë që sa më shpejt përfundojnë këto hetime dhe ne jemi të sigurt që luftarët e lirisë, cili do të qoftë ai, unë apo të tjerët, do dalin faqebardh para këtyre akuzave, para këtyre thashëthomave që sa kohë po e mundojnë opinionin publik në të nësi, po politikën ata që merren me shëndërtim në veçanti në vendin tonë. Kanë vazhduar kundërshtimet e NATO-s që Kosova të procedoj tutje me transformimin e FSK-s në ushtri. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ja ka shprehur shqetësimet për situatën kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në një bisedë telefonike. Transformimi i FSK-s në ushtri është në kundërshtim me këshillat e shteteve anëtare të NATO-s. Ky ka qenë mesazhi që u ka përcjell përmes telefonit sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Megjithatë, Stoltenberg u ka kërkuar të dy liderëve që të përmbahen dhe të shmangin provokimet. Sekretari i NATO-s më tutje ka thënë se i ka informuar ata rreth takimit të së mërkurës të ministrave të jashtëm të shteteve anëtare të NATO-s. Kam përsëritur që mandati i FSK-s duhet të evoluojë, por NATO duhet ta ekzaminojë nivelin e angazhimit me FSK-n, i ka thënë sekretari i NATO-s Haradinaj përmes telefonit. Ndërsa me presidentin Vučić, sekretari i NATO-s ka biseduar rreth nevojës për qetësimin e situatës dhe tensioneve aktuale. Stoltenberg të dy liderëve u ka përkujtuar se dialogu i ndërmjetësuar nga Brukseli mbetet rruga e vetme për një paqe të qëndrueshme dhe stabilitet në rajon.
E përkundër këtyre deklaratave të sekretarit të NATO-s, kreu i ekzekutivit Ramush Haradinaj të enjtën ka paralajmëruar se 14 dhjetori është dita kur pritet që Kosova të bëhet me ushtri. Megjithatë, Haradinaj ka shprehur shqetësimin e tij për tentativat e Serbisë për ta destabilizuar vendin, derisa ka mohuar deklaratat e Serbisë se FSK-ja po përgatitet në veri. Arsyeja pse ne mund të na duhet me shëtu, ose antarë të NATO-s, vende antarë të NATO-s, kanë pra mendime ndryshe për kohën kur o dashtë e për aspekte tjera. Kjo është e vërteta. Ai nuk po që jam për, ai nuk po që jam kundër, ai nuk po hyn këto detaje. Pra kjo është pozicioni. Çuçi lexojmë këtë, është një pozicion multilateral, se NATO është e përbërë të shumë antarëve. Ndërsa më i butë në deklarimet e tij ka qenë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ai gjatë një interviste për mediat serbe ka thënë se Serbia është në situatë të vështirë, por ka theksuar se nuk i pëlqen fjala luftë. Ne volim tu reč ni da koristim niti. Nuk dua ta përdor këtë fjalë luftë, ndërsa më duket se në Kosovë nuk po kuptohet dimensioni katastrofës që mund të nxitet. Ilus njerëzit atje ti therasin mendjes. Jemi në situatën jo vetëm të luajmë sha me ata që kanë ndihmën e 10 peshpërjetësve, ashtu siç i kanë ata nga Gjermania, Britania e Madhe dhe Franca. Dhe ne duhet të mendojmë jo vetëm se çfarë kush ka ndërmend, por atë të ngrej dikush që ta godas me tabel veten dhe të tjerët. Kur e keni një kundërshtar të tillë të paparashikueshëm, ky gjithsesi që është problem. Një ditë më parë ishte kryeministra e Serbisë Ana Brnabić, e cila kishte qenë ashpër në deklarimet e saj, duke theksuar se shpreson se Serbisë nuk do t'i duhet ta përdorë ushtrinë e saj pas formimit të ushtrisë së Kosovës. Por Kosova ka marrë përkrahje të rëndësishme nga shteti më i rëndësishëm i NATO-s, SBA-ja. Ambasadori i ri amerikan në vend, Filip Kosnet, ka thënë se transformimi i FSK-s në ushtri është hap pozitiv dhe Kosova duhet të ketë forcat e saj mbrojtëse si çdo shtet tjetër sovran. Komentet i ka bërë në një intervistë për televizionin publik. Washington has consistently supported the development of the KSF and the development of the KSF into armed forces. The United States has invested a lot of money. We spent time on training. We've done exchanges between the KSF and U.S. military. We think that the KSF's evolution into Kosovo armed forces is a positive step, and that it is only natural for Kosovo as a sovereign independent country to have a self-defense capability. Also, Kosovo's leaders have talked about how the Kosovo armed forces could participate in peacekeeping operations overseas, that Kosovo has reached the point where instead of only being a consumer of international security, that it can contribute to it. This is all welcome. Now, it is a long process. I know that some people in neighboring countries have fixated on a certain date that is coming up very soon and have expressed concerns that the evolution of the KSF into the armed forces could have negative implications for security. What I will say about that is this is a process that will take many years, that Kosovo has every reason, every right to have a self-defense capability. And the most important point I want to leave you with is if there are people who genuinely believe that the Kosovo's police, security forces, armed forces, with any label, pose a threat to regional security, I think that's another indicator of the importance of dialogue, because I think that it is important for people in both countries to understand the perspective of the other side, because when you're not communicating, all sorts of fears will rise to the surface, and people always fear what they do not understand. Publicisti Veton Surroj thot se nuk I bën nder asnjë antari të Kuvendit të Kosovës asnjë force politike të vënë në dyshim nevojën për të votuar javën e ardhshme ligjin për transformimin e FSK-s. Me këtë dhe pak raste të ngjashme kemi të bëjmë me interes shtetëror dhe duhen harruar tërësisht interesat personale apo partijake. Ujqit kanë boll mjegull edhe pa u krijuar ne, ka shkruar Surroj në profilin e tij në Facebook.
Dhe në vazhdim një lëmë me blokun me lajmet të tjera nga vendi si dhe lajmet ndërkombëtare. Qëndroni me ne. Kuvendi ka shqyrtuar në parim projekt bugjetin e vitit 2019. 2.3 miliard euro është bugjeti që u prezantua nga Ministri i Financave Bedri Hamza, i cili postjerash deklaroi se rritja ekonomike pritet të jetë 4.7%, ndërsa në terma real pritet të jetë 4.1%. Bugjeti është kritikuar nga dy partitë opozitare, LDK-ja e Vetëvendosje, për të cilat ky është bugjet social e për interesat të bizneseve brenda oborit të qeverisë dhe nuk paraqet asnjë aspekt zhvillimor. 24 vende punën në një ditë të kësaj qeverie mbyllën, ka thënë deputeti i LDK-s, Lumir Abdigjiku, i cili ka theksuar se partia e tij nuk e mbështet një gjë të tillë. Projekt bugjeti u përkrah vetëm nga PDK-ja e AAK-ja, ku tha se është bugjet zhvillimor dhe paraqet rritjen më të lartë ekonomike. Kritika ndaj bugjetit pati edhe Partia Socialdemokrate. Dardan Sejdiu tha se është i brengosur që ekonomia po reduktohet në infrastrukturë, derisa qeveria nuk ka mekanizma ndaj deficitit tregtar. Ka dështuar të votohet rezoluta e propozuar nga partitë opozitare, LDK-ja dhe Vetëvendosje, lidhur me dështimet e koalicionit qeverisës për liberalizimin e vizave. 42 deputet kanë marrë pjesë në votim, 40 ishin pro, 1 kundër e 1 abstenim. Kjo e ka bërë të pamundur vendimarrje në kuvend. Kurse gjatë deklarimeve jashtë rendit të ditës, deputeti LDK-s Armend Zemaj ka kërkuar nga qeveria që të dalë me një qëndrim rreth lajmeve për tërheqjet e njojeve, që sipas tij janë shqetësuese dhe të dëmshme për shtetin e Kosovës. Gjykata e apelit e ka kthyer në rivendosje çështjen e masës së paraburgimit ndaj 3 arrestuarve, si të dyshuar për vrasjen e Oliver Ivanovicit. Kështu, çështja ishte kthyer përsëri për një vendim të ri gjykatës së shkallës së parë për të vendosur për të pandehurit Nedeljko Spasojević, Marko Rošić dhe Dragisha Marković. Sipas vlerësimit të gjykatës së apelit, gjykata e shkallës së parë nuk ka dhënë arsye të qarta lidhur me faktet vendimtare, përkitazi me dyshimin e bazuar se të pandehurit kanë kryer veprat penale për të cilat janë duke u hetuar, vrasje e rëndë dhe zbulimi fshehtësisë zyrtare, thuhet në njoftimin e gjykatës. Në rivendosje, gjykata themelore duhet i kërkojë prokurorisë që kërkesës për caktim të paraburgimit t'ia pashkangjisë të gjitha provat në të cilat thirret ajo, sidomos ato që kanë të bëjnë me dyshimin e bazuar. Mijëra euro kanë përfituar bankat komerciale nga tarifat hyrëse për transferet që kanë bërë qytetarët. Përveç tarifës që banka i ka marrë nga llogaria e personit që ka bërë transferim, tarifi është vendosur edhe llogarisë që i ka planuar shumën e parave. Krejt kjo në mungesë të një rregulloreje nga ana e Bankës Qendrore të Kosovës, e cila u nxor së fundi pas shumë ankesave të qytetarëve. Burimet të KTV-s kanë bërë të ditur se bankat nuk kanë arritur të dëshmojnë gjatë ekzaminimit të bërë nga punonjës të BQ-s se çfarë shpenzime kanë pasur në rastet kur llogarit kanë pranuar para. Drejtues të BQ-s kanë thënë se kanë bërë rregullativën përmes së cilës më bankat nuk do të mund ta bëjnë një veprim të tillë. Përveç tarifave hyrëse, ankesa për bankat kanë pasur edhe bizneset për çmimet e shërbimeve në përgjithësi që bankat i ofrojnë në një debat të organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane. Inspektorët shtetëror të Serbisë me ndihmën e policisë me 16 nëntor i mbyllën të gjitha objektet kulturore në Preshev me arsyetimin e mungesës së planit për mbrojtjen kundër zjarrit. Përveç shtëpisë së kulturës, jashtë funksionit ka mbetur edhe biblioteka Mehmet Jusufi, teatri i qytetit, zyra për të rinj, si dhe zyra e Partisë Demokratike Shqiptare dhe mediumi i parë i themeluar në gjuhën shqipe në shtetin serb. Zejnullah Dauti, punëtor në radio televizionin Presheva, thotë se mbyllja e këtij objekti është e palogjikshme, pasi që me këtë po dëmtohen qytetarët. Qytetarët e Preshevës thonë se me mbylljen e këtyre 5 institucioneve të vetme që kanë mbetur në këtë komunë, është kthyer edhe sistemi i Miloševićit, duke i diskriminuar sërish banorët e kësaj pjese. Zyrtarë nga komuna e Preshevës thonë se janë duke punuar në këtë aspekt dhe e premtojnë se brenda 15 ditësh do të rihapen këto objekte. Vetëm 3 gjopa mandatori janë shqiptuar nga Inspektorati i Ministrisë së Mjedisit, që kur ka hyrë në fuqi udhëzimi administrativ për ndotësit e mjedisit, udhëzimi i cili ishte ridraftuar për të dytën herë. I pari i këtij dikasteri, Fatmir Matoshi, ka thënë se megjithkëtë nuk ka inspektor që dalin në terren vetëm për këtë çështje, por ka shtuar se policia dhe komunat kanë dhënë gjoba më shumë se sa inspektorati i kësaj ministrie. Megjithatë, gjatë ditës së enjtë është mbajtur mbledhja e radhës së task forces për pastrimin e
e vendit, mbledhje e cila bëri bashk shumë akter institucionesh. Ministrit raportuan për fushatën e pastrimit, si dhe prezantuan të dhënat për rezultatet e arritura deri më tani. U tha se megjithatë janë pastruar më shumë se 700 lokacione të ndryshme në tërë vendin dhe janë eliminuar rreth 30 ton mbeturina, por njohësit e fushës së mjedisit e kanë konsideruar si dështim këtë mënyrë të pastrimit, pasi sipas tyre është dashur fillimisht të bëhet ndonjë fushatë vjedisuese, pasi kjo nuk është zgjidhje. Rruga Kaçanik-Han Jelezi do të mbyllet pjesërisht të premten dhe do të jetë e mbyllur krejtësisht të shtunën, nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 17. Njoftimi është bërë nga Ministria e Infrastrukturës. Sipas njoftimit, rruga është e nevojshme të mbyllet për shkak të vendosjes së trarëve në urën 407 dhe për sigurinë publike. MOI-ja ka kërkuar mirëkuptim nga ana e pjesëmarrësve në komunikacion dhe mundësinë e përdorimit të rrugëve alternative.